Vaznia përshëndetet me një prej emrave më të dashur të tifozërisë së saj, Mevlana Dilin. Futbollisti ka thënë lamtumirën skuadrës Shkodrane dhe ka përshëndetur të gjithë nëpërmjet një mesazhi emotiv që u publikua edhe nga vetë Vaznia në profilin e saj në rrjetet sociale. Faleminderit Shkodër, faleminderit Vaznia, i lumtur që i kam shërbyer këtij qyteti kaq të bukur, qytet me kulturë, art, traditë, qytet që jeton me sport, sidomos me futbollin. Këtij populli që meriton gjithçka sepse e bën çdo gjë me zemër të bardhë dhe pas një interes. Shkruan ndër të tjerat Adili në mesazhin e tij. Sa të kemi jetë do të keni një vend të veçanë në zemrën time sepse keni bërë shumë për mua dhe lutem çdo ditë nga zemra që ky qytet të ketë zhvillim ekonomik sa më të mirë. Ky popull të ketë jetë të mirë, të lumtur dhe pa probleme. Kurse klubit Vllaznisë i uroj çdo të mirë, sa më shumë trofe dhe paraqitje të mira në Evropë, sepse kur Vllaznia është mirë, i gjithë qyteti buzqesh. Vllaznia është amanet. Ndërkaq Vllaznia bën të ditur një tjetër lëvizje, teksa mori në skuadrën e parë kapitenin e ekipit të 19 vjeçarëve, Rejan Alivoda, duke hedhur në këtë mënyrë sytë edhe nga ekipet zinxhir të saj. Ndërkaq, Egnatia vazhdon të jetë ndër klubet më aktive në merkaton e transferimeve. Skuadra rogozhinase nëpërmjet drejtorit sportiv të saj Ndriçim Shtubina konfirmoi ardhjen e mesfushorit 22 vjeçar Erald Hyseni nga skuadra e Besës, me këtë të fundit që rikthehet në Abisne Superiore. Pas sezoneve 2018-2019 dhe 2019-2020 kur është aktivizuar me skuadrën e luftëtarit, Erald Hyseni është afrimi 7 i Egnatias në merkaton e transferimeve të kësaj vere, ndërkohë që edhe largimet kanë qenë të shumta te kjo skuadër, së cilës i kanë thënë lamtumirën 9 lojtarë, duke përfshirë edhe vetë Ndriçim Shtubinën, që tani është pjesë e bordit drejtues të klubit.